dhe bëj kurs gjermanishti me shpresën që të largohem nga Shqipëria. E pyta, a ka të tjerë si ty, dhe më tha, ka shumë nga gjithë qarku Elbasanit. Në fakt, unë e kam dirë në çdo takim që kam bërë, kudo ku kam qënë, që rinia po braktis vëndin, sigurisht qarku Elbasanit është një nga qarqet më të prekura nga fenomeni i largimit të rinjve. Bëhet fjalë edhe për të rinj që kam baruar një shkollë, si që jeni ju, e kam thënë, dua ta përsëris, kjo nuk është zgjidhje, sigurisht që nëse në Shqipëri do ishin hap 300.000 vende pune siç nua premtu, do kishim shëndetësim falas, do kishim arsim cilësor, do kishim meritokraci edhe vlerësim të talentit të gjithë secilit, askush nuk do kishte asnjë arsye pse do duhet largohej nga Shqipëria. Por, për fat keq, kjo ishte Shqipëria që në ofrua vetëm në letër, vetëm në fjalë boshe, ishte Shqipëria e një mashtrimit madh elektoral. Nëse se cilit për jush, kur mbaron shkollën, i ofrohet një stazh pune prej një viti, pa diskutim që kjo është një ndihmëse madhe për të mundësuar që ju të qëndroni këtu, jo vetëm ju rrit aftësit për të bërë më të aftë në tregun e punës, por mbi gjitha ju rrit mundësi për më shumë njohje dhe është si një paradhom e sigur për një punësim që siguron ju një të ardhur normale që tjetoni këtu bashkë me familje tuaja. Nëse se cili për jush që mund ketë probleme të ndryshme ekonomike në familjet nga dhimë, do ketë mundësi që tarifat e studimit dhe shpenzimet e studimit të subvencionohen apo paguen nga shteti për ato fëmijë që vinë nga familje të pamundura, sigurisht që askush nuk do të mendonte që pasi të mbaronte shkollën, të shkonte diku jashtë për punuar që të kishte mundësi të kthente parat borë që mund të kenë marrë prindrit për të t'ju shkolluar. Është investim shumë i mirë fakti që ju keni vendosur të studioni edhe gjermanisht. Partia Demokratike, kryetari i Partisë Demokratike Zoti Pasha, është në punë të përditshme për të thithur pas 25 prillit investitor europian që mundësojnë hapjen e vendeve të reja të punës dhe kusht cili për jush si pas atyre zotësive që ka marrë shkollën e lartë, shtuar këtu dhe një urive të gjuhës gjermanet, ketë mundësi të punoj këtu. Për shëndetje, quhem Gerard Leka. Pres të diplomohem për Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike. Ashtu, si të gjithë tani është bërë trend që do diplomohem dhe do iki jashtë. Me dëshirë nuk e kam, po jam i detyruar me këtë lloj sistemi që kemi momentalisht në Shqipëri. Do të thënë, duhem të largohemi për një tarme më të mirë, më të sigurt, por unë dua të më shfrytëzoj vendin im, jo një vend tjetër. Dua të punoj fort për vendin tim, të kem këtu të ardhmë familjen time, të kem mbështetjen nga vendi im, edhe unë normalisht i mbështes. Normalisht unë do doja qoftë edhe stazh, pse jo, të trajnohesha në këto institucione caktuara. Dhe unë në të ardhmen do bëhem një nën, do kem familjen time dhe nuk do doja që me këto rregulla që jam rritur unë të rritet fëmia im. Atëherë unë jam Angela Sulli, kam mbaruar studimet për infermeri, bachelore dhe master, edhe doja të thoja që një nga arsyet që unë kam zgjedhur këtë deg ishte se pse ka treg punë dhe mundësi punësimi jashtë. Ashtu si kolegët ose moshatarët e mi e kanë zgjedhur domethënë një deg që ndoshta nuk e duan ose ndoshta nuk janë të aftë që ta bëjnë, ta ushtrojnë si profesion, vetëm se ka mundësi punësimi jashtë. Tani unë kam mbaruar studimet, jam licencuar edhe nuk punoj si infermiere. Thon kemi parë portalin, është domethënë një sistem totalisht i dështuar. Gjithë e shohim domethënë spitalin nga jashtë sikur është një realizim i madh apo por unë nga brenda e kam parë që aty nuk kam mjetet bazë që mund të punojmë, që të mbrohemi. Jam Xhana Hoxha, sapo mbarova studimet për infermieri, edhe unë si kolegët e mi dua të iki nga këtu. Siç e shikojmë, nuk kam mundësi zgjedhje tjetër, nëse kjo gjë nuk ndryshon. Erges Balloli, kam marrë bachelorin për infermeri. Problemi është që përveç punës që nuk ka, e parë punë, dhe nëse e gjen një punë me mik ose me çdo gjë, rroga shumë e vogël. 300.000 lekë rrog për 5 vjet studime, do 10 vjet i nxjerr të gjitha shpenzimet që kemi bërë gjatë studimeve. Ka shku shkolla lart, aq sa të punosh një jetë, nxjerr shpenzimet në Shqipëri. Kam zgjedhur që të largohem nga vendi për arsye se nuk kam pasur mundësi për një vend punë. Duhet të ikim, presion këtu, presion atje, rroga, siguracionet, asgjë, nafta shtrejt, taksat shtrejt, çdo gjë është ters, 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 nuk mundemi të jetojmë këtu më. Na kemi
ke militar në fyt, gjithë shprehen kështu. Pas një diskutim që po t'jen gjithë të rinë në një mëndje, jo vetëm është fundi i Ramës në 25 prill, por gjitha është fundi i modelit që ofroje di Rama në 8 vite. Braktisje për të rinë, braktisje për çdo shtresë në nevojë, braktisje për familjet shqiptare, braktisje për fermerët. Unë jam besim plot që me mbështetjen e se cilit të ri, që e do në vëndin e ti, dhe që do të punoj në vëndin e ti, dhe të ketë një mundësi për punësim në vëndin e ti, ne në 25 prill bëjmë ndryshimin,